Në flasim prap sot për zhurmën që po shkaktohet pas deklarimit kryeministit nga New Yorku për dhënien e urdhrit sovran, pra statusi diplomatik dhe shtetëror të kryeqishatës së Bektashijeve. Sot ka pasur edhe një protest përballë komunitetit musliman, i cili reagoi për ABC News në një intervistë me ndërkryetaren e tij dhe tha që vendimi i Ramës po cënon harmoninë fetare, pra bëri një akuzë të rëndë me pasoja shumë serioze për një nga elementët kryesor të temi identifikimit ton si kom. Por në pak protesta sot ishte edhe kundër këtij ndërkryetari, cilën muslimanët akuzojnë se shoqëroi presidentin Herzog të Izraelit vetëm pak ditë më parë në kulm të një konflikti në Gaza ku Izraeli po akuzohet për thuajse për genocid. Nga ana tjetër, po këta protestues musliman kundërshtuan edhe komunitetin musliman për lidhjet e tij që ka me Gülen-in. Dhe nga ana tjetër, sigurisht kundërshtuan edhe shtetin e ri, sovran që pretendon Rama t'ia jap komunitetit Bektashi. Po kam një pyetje. Përse politika apo elementet politik subversiv po ndikojnë kaq shumë tek sektet fetare në Shqipëri, tek komunitetet fetare? Dhe pse për shembull në kohë që bëhet zhurmë për Bektashit që janë njerëzit më paqësor në kom, nuk flitet fare më për autoqefalinë? Pse nuk flitet për autoqefalinë e Kishës Ortodokse Shqiptare? Pse nuk flitet më për kryepeshkopin grek të saj, cili është aty prej 33 vjetësh dhe është goditur vetëm në vitin e largët 96, atëherë kur Sali Berishës dhe qeverisë saj kohë interesonte të rrisë tensionet me Greqinë? Pse sot askush nuk thot asnjë fjalë për të? Dhe në fund fare, çfarë cënoi ky kryepeshkop në prishjen e harmonisë fetare në Shqipëri? Zero. Siç ndikoi edhe elementet e tjerë që tentuan të përçajnë komunitetin musliman shqiptar, por nuk arritën dot të ngrinë tensionin mes komuniteteve fetare. E rritën atë në nivelin zero. Dhe besoj që edhe ajo që do ndodhi, nëse do ndodhi, me dhënien e statusit të shtetit sovran të urdhrit, quajeni si doni, të Bektashijeve, unë personalisht besoj që do të arrisë tensionin thjesht zero. Por a mendojnë kështu të tjerat? Pas pak, këtu me plum gjuhin, me ylli gurën dhe me frok çupin. Bektashi, musliman, katolik dhe unë, Sokol Ballë, në Real Story, në orën 8, në ABC News.